Në këtë rast do gjejmë masën molekulare relative të sulfatit të hekurit 3, duke ditur që masa atomike relative e hekurit është 55.9, e sulfurit 32 dhe e oksigjenit masa atomike relative është 16. Duke shikuar formulën molekulare të komponimit, shohim që përbëhen nga 2 atome hekur, 3 atome sulfur dhe 12 atome oksigjen. Prandaj, masa molekulare relative e sulfatit të hekurit, pra, gjendet duke i mbledhur masat atomike relative të 2 atomeve të hekurit, plus 3 atomeve të sulfurit, dhe 12 masave atomike relative të oksigjenit që paraqesin 12 atome oksigjen në këtë komponim. Pas zbatimit të vlerave kemi 2 herë 55.9 plus 3 herë 32 plus 12 herë 16, pra nga fitojmë vlerën për masën molekulare relative të sulfatit të hekurit që është 399.8.